Të këtë. Qëndër, zero. Goti, fora. Para se të vinim këtu, ishim të shtatorja e herojit ton, Zahir Pajaziti. Tani jemi këtu në varezat e dëshmorëve të Prishtinës, në ditën që i dedikohet kontributit dhe veprës sublime të dëshmorëve të Prishtinës. Si ushtruese e detyrës së presidentes, lartësoj veprën e dëshmorëve tanë. Kontributi i tyre ndihmoi që Kosova të çlirohet, të jetë e lirë, por pastaj edhe pavarur. Si institucione të Republikës së Kosovës e kemi për obligim që asnjëherë të mos e harrojmë veprën e atyre që kanë vepruar në rrethana kur gjithçka ka qenë më e vështirë. Ata dhanë gjithçka nga vetja e tyre që sot ne ta kemi një shtet të lirë, një shtet të pavarur. E ne si institucione të Republikës së Kosovës obligohemi që të angazhohemi edhe më shumë që Kosova, shteti jon, të jetë një vend ku gjithë trajtohen në mënyrë të dinjitetshme dhe ku ka barazi, ku ka drejtësi, ku ka zhvillim ekonomik, por edhe gjitha aspektet tjera. Lavdi dëshmorëve të Prishtinës, lavdi kontributit të gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit.